Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridianën 18. Arratia e shqiptarëve drejt perëndimit. Kjo arratia e shqiptarëve tashmë me vizat të liberalizuara dhe jo me gomone, siç ishte në fillim të viteve 90. Kjo kryetem, e cila është bërë pjesë e diskutimeve në çdo familje shqiptare, do të diskutohet në këto minuta me tre miqtë të mi, tre gazetarë të nderuar të Durrësit, Enkeleda Rapi, gazetar e televizionit Klan, Leonida Musaj, gazetar i sëpërditshme në Panorama dhe Fiorentina Istrefi, gazetar e televizionit Adrenet. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Meridianës 18. Enkeleda, duhet të filloja me ju, pasi ju keni realizuar edhe disa kronika tek terminali tregeteve i pasagjerëve të Portit Durrësit, cilat janë motivet e arratisë së shqiptarëve? Nëse flasim për motivet ojert, motivet janë të shumta. Pasi kemi parë dëshmi të ndryshme të personave të cilët kanë kërkuar azil dhe vazhdojnë të qëndrojnë në kampet e një prej shteteve të zonës Schengen, ashtu si kurse dhe familjarët e tyre që tashmë ndodhen në vendin tonë. Një ndërshkaqjet kryesore që është folur shumë është dhe varfëria, mungesa për të pasur një vend pune apo për të siguruar të ardhurat familjare. Por nga ana tjetër është diskutuar shumë edhe në politikën shqiptare për motive që po i detyrojnë pikërisht shtetas si shqiptarë të drejtohen këtyre vendeve të zonës Schengen për të kërkuar azil. Statistikat paktën për 3 mujorin e parë të këtij viti flasin për 3000 shtetas shqiptarë të cilët kanë kërkuar azil vetëm në shtetin gjerman, përjashtuar këtu edhe vendet e tjera siç është Franca, Austria apo edhe Italia, ashtu si kurse edhe Greqia, të cilët presin ta shtetas shqiptar të cilët shkojnë atje për të kërkuar azil dhe i ofrohet normalisht edhe akomodimi duhur. Nga politika shqiptare kemi dëgjuar që pikërisht ta shtetas po bihen pre e keq informimit dhe keq përdorimit nga grupet të caktuar, madje nuk është hezituar t'i quajnë edhe grupe kriminale, por në fakt realiteti është krejt ndryshe. Nga dëshmi që këta persona kanë dhënë pikërisht për largimin e tyre, flasin se në vendin e tyre i ka humbur shpresa dhe kjo është me të vërtetë e rëndë. Leonida, si pas teje, cilat janë këto motive? Pak a shumë ertë janë ato që përmendi Enkeleda, humbja e shpresës dhe varfëria që ka plakosur vendin janë arsyet kryesore të cilat kanë shtyr shqiptarët të dytën drejt vendeve të Bashkimit Evropian, sidomos Gjermanisë, Belgjikës, Zvicrës dhe Francës. Pra, është kryuar tashmë një situatë shumë, le të themi, alarmante për shkak se po iket në masë nga Shqipëria dhe avash-avash Shqipëria po të kurret. Po thuj se ikin një qytet me 5-6.000 banorë në 3-4 vjetë, le të themi. Dhe kjo është një kosto, qoftë për shtetë shqiptarë, po ashtu dhe për qeverinë. Pasi është e papë të mbaj qytetarët e saj në familjen e saj, le të themi, në shtëpinë e saj, por i dytë drejt dyerve të botës. Kjo është një moment shumë i vështirë për Shqipërinë, sepse kur gjithë prisnim një ndryshim rrënjësor për madje edhe për jetesën tonë, një tjetër ndryshim për mirë, po shohim që dita ditës shpresat po mbasin, po venitën dhe e vetmja rrugë që kanë mbetur tashmë është t'i dyndemi dyerve të Evropës në vitin 1993. Fiorentina, në këndvështrimin tënd, jemi fare pak javë pranë fushatës elektorale. Këto vota që ikin janë vota kundër qeverisë apo jo? Dhe mendoni se ka lidhje fushata elektorale me arratinë e shqiptarëve? Realisht o ertë nuk duhet lënë pa thënë që jo çdo ikje e këtyre qytetarëve ka të bëjë me një votë, pasi në ikjen e këtyre familjeve ka dhe fëmijë të vegjël. Të rrezikosh të marrësh rrugën në të ftohtë, pasi ka kohë që këto familje po shpërngulen nga shtëpitë tyre. Ka nisur që nga janari. Ka nisur që në janar, ku periudha ka qenë dhe më e ftohtë, ka qenë dimër, dhe ato kanë rrezikuar për një jetesë më të mirë që të ikin nga këtu. Dhe i gjithë kjo vjen si pasojë e pa kënaqësive që ato kanë nga politika, nga premtimet e tepërta që janë dhënë dhe që realisht nuk kanë marrë asgjë. Papunësia, e cila sjell si shkak pastaj dhe gjendjen e vështirë ekonomike në këtë familje, detyron shumë prej këtyre familjeve që të shpërngulen me fëmijë të vegjël nëpër krah, nëpër duar, duke bërë gjithë ato rrugë derisa të arrijnë atje në vendin ku ato mendojnë që mund të kenë një jetesë më të mirë, si për vete ashtu edhe për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Gjithsesi, Fiorentina, këto njerëz që po ikin besohet se janë vota të djathta, vota opozitare apo jo? Apo mendoni se ka edhe shumë? Mund të jenë vota të ndërthurura. Edhe të majta. Mund të jenë të majta,
mund t'jen edhe të majta, pasi edhe vet këto familjet që mund t'jen të majta, janë të zhgënyer nga vet e majta cila është në pushtet. Si që thash edhe pak më parë, premtimet janë bërë nga më të ndryshmet, dhe asgjë nuk është mbajtur, duke qënë se ata janë të lodhur nga këto premtime, ku vënd e pune nuk kanë, gjendja vështirë ekonomike po i mund dita ditës, çfarë mund pretendojnë ato nga vendi i tyre? Pasi ato po hedhin posh mundin e gjithë atyre viteve, duke, pasi kanë krijuar një familje, kanë krijuar një shtëpi në vendin ku jetojnë, dhe janë detyruar t'i lënë ato pas për t'hikur. Ngreda, një popull i zhgënjur, 25 vjet demokraci, por jemi ende në tranzicion. Kjo ike, a mendoni se sjell rrezikun e rikthimit të regjimit të vizave me zonën Schengen për shqiptarët nëse vazhdohet në të tillë ritme? Është diskutuar shumë kohë të fundit, nuk është diskutuar vetëm nga politika jonë, por edhe nga përfaqësuesit e ambasadave të ndryshme të cilët kanë selitë e tyre në Tiranë, të cilët kanë pohuar se numri i madh i shtetasve shqiptarë, të cilët tashmë po largohen për të kërkuar azil drejt vendeve të zonës Schengen, rrezikojnë të kthehen në regjimin e vizave, të cilët sa mezi e kemi fituar atë liri përsëri në shtetin shqiptar. Kjo mbetet ende për të diskutuar, pasi normalisht kërcëtimet nuk kanë munguar nga ana e ndërkombëtarëve, të cilët kanë pohuar se shteti ynë edhe mund të rrezikojë. Por shpresojmë që mos prekemi nga kjo situatë dhe se shtetat si shqiptarë të cilët synojnë ende të largohen, të reflektojnë, pasi edhe kushtet që ata gjejnë pikërisht në vendet ku shkojnë për të kërkuar azil, nuk janë ato që ata kanë menduar, nuk janë kushtet më të mira, apo edhe ajo pagesë mujore që flitet nuk është ajo që ata kanë pretenduar dhe ndoshta dhe atje mund të zhgënjehen dhe mund të kthehen sërish në vendin e tyre, aty ku dhe mund të ndërtojnë të ardhmen. Gjithsesi, apelet kanë qenë të vazhdueshme, kryesisht nga ana ambasadori gjerman i cili ndodhet në Tiranë, i cili ju ka bërë thirrje të vazhdueshme shtetasve shqiptar të mos i drejtohen këtyre vendeve, pasi askush prej tyre nuk mund përfitojë azil. Pasi vendi ynë nuk është një vend ku jeta e qytetarit është e pasigurt, apo edhe azili ekonomik që këta të fundit synojnë ta kërkojnë atë vende, sipas këtyre nuk do t'ju jepet. Pra, Leonida, për Europën e jemi një vend i sigurt origjine, por shumë nga Kuksi, shumë nga Fieri dhe zonat e tjera rurale të Shqipërisë janë larguar. Dua të di nëse keni ndonjë informacion, nëse Durrësi apo zona periferike të tij janë prekur, ndoshta tangent nga ky fenomen. Po, mendoj se mund të ketë raste sporadike, po pjesa e Durrësit, Tiranës, apo dhe këtyre qyteteve të mëdha ku miqënia është pak më cilësore se pjesa tjetër e Shqipërisë, janë më të ralla iket drejt ose kërkimi azili, le të themi, sepse ajo është dhe tema. Sepse të gjithë prazi, po iki, nuk është se ka raste kur iki për pushime edhe për arsye të tjera, sepse nuk ekziston mundësia që të kthesh mrapa. Pra, Durrësi është ai që ofron vendin pune dhe automatikisht nga Durrësi largohen më pak. Në krahasim me Levanin e Fierit, në krahasim me Shishtavecin e Kuksit. Po në Shishtavec me çfarë ushqesh? Në Durrës të paktën miqenia është çik më ndryshe dhe nuk është se do lëm Durrësin tani edhe të ikim në Gjermani të mbyllemi në kamp apo në azil. Kështu që mendoj se këto vendet periferike dhe vendet e thella janë më të ekspozuara duke kërkuar azil në vendet e Bashkimit Evropian. Ndoshta oert në Durrës kjo vjen nga indiferenca që kanë qytetarët dursak, ose nuk duan të ikin, ose nuk duan të largohen nga këtu për një jetesë më të mirë atje. Po them që vjen nga indiferenca, pasi populli dursak njihet si popull indiferent. Jo se nuk duan të ikin, nuk është ndoshta po Skrapari, po Tepe Lena, po edhe në Durrës ka patur familje, jo në atë masë që ka pasur në këto qytete që ti po përmend Leo, po ka patur edhe në Durrës. Fiorentina, mendoni se ka lidhje të drejtë për drejtë mungesa e vendeve të punës me dëshirën për azil, pasi Leo na përmendi që Durrësi ofron më shumë vende pune dhe automatikisht jep më shumë shanse jetese? Nuk jam dakord me atë që tha Leo që qyteti ynë na ofron më shumë vende pune. Në krahasim ndoshta me ndoshta Leo e krahasoj me zonat më Shishtavecin. Po ato janë zonat që do krahasojmë, ato ku kanë ikë dhe ku s'kanë ikë, tani ne do krahasojmë Durrësin me Tiranën. Të paktën nuk flas për qytetin ku jetoj dhe ku banoj, ku jam rritur. Them që nuk ofron vende pune. Çfarë quan vende pune ti Leo këtu? Vende pune quan teleperformancën, quan kamarier me 150 mijë lekë rrok.
Si mund të jetoj një iri apo një ere apo një familje? Call center dhe biznesi fasonash që priorizon, pasi vend të punë. Nuk janë këto vendet e punës, nuk janë këto mundësitë që na ka ofruar qyteti. Po të gjithë ministra dhe drejtora nuk mund bëhemi në këto duhet të synojmë tani se kush është një vend pune i lirë që të punojmë të përshtatemi, nuk mund të bëhemi të gjithë deputet apo po me pagën 150.000 lekë të vjetra? Nuk kanë 150.000 lekë të vjetra. 200. Po që pagat minimale dhe çfarë diferencë ka? Po nuk ka rëndësinë, në Shishtavec po thosha që nuk ka vende pune, nuk ka as blektoria, as bujqësia, se gjo nuk mund të mbash një familje në Shishtavec si mund të mbash këtu në Durrës. Në Durrës edhe kanaqe, si kur të mbledhesh, fëmijët mund të mbash, pavarësisht a ka sakrificë sa të duash. Po problemi është që nuk... Ndoshta në Shishtavec nuk ka as kanaqe, pasi as kush nuk konsumon. Ndoshta kjo ndodh edhe për faktin, si kurse tha Leo, në zona që janë më thella, zonat e cilat nuk kanë informacionin e dur përsa i përket jetës sociale, apo edhe shpresës për të përmirësuar diçka, pasi dhe investimet në ato zona mungojnë. Nëse flasim për Durrësin, normalisht Durrësi është qyteti i dytë për nga rëndësia dhe fluksi në ikje, nuk mund krahasohet me zonat rurale të Kuksit, të Elbasanit, të Fierit, apo edhe fshatrave të tjerë. Gjithsesi shpresa për të pasur një zhvillim më të mirë që ndron gjithmonë në kryeqytet, ashtu si kurse në Durrës, por edhe në qytete tjera të rëndësishme. Ne kemi parë që dhe Vlora është e prekur nga ky eksod, nëse mund t'aj quajmë kështu, ku mjaft qytetarë të Vlorës janë larguar, familjarët e tyre vijojnë që ndrojnë, ajo që ka mbetet më problem është se po ikën pjesa që konsiderohet si dhe rinia, ardhmja e këtij vendi. Është problemi se tani po flet tek Leta shumë sakt, pra le të flasim jo vetëm për emigracionin. Se do të dalë tek po ikën pjesa më vitale e kombit, rinia. Ka dhe problem tjetër, kemi emigracionin brenda për brenda Shqipërisë apo jo. Ku cilët janë dy qytetet ku synohet që pjesa tjetër e Shqipërisë të përqendrohet. Atëherë pra Durrësi nuk ka të njëjtat kushte me Kuksin, kjo ishte ideja. Edhe migracioni bëhet vetëm dhe tregon ka tregues të vetë që Durrësi dhe Tirana janë zonat preferuar. Janë zonat preferuar. Edhe çmimet e banesave këtu në krahasim me çmimet e banesave në Kukës apo në Fier. Ndërkohë në Keleda, ju keni bërë për televizionin Klan disa reportazhe dhe kronika tek terminali i pasagjerëve në portin e Durrësit. Cilat janë masat nga ana e policisë? Dhe cilët kanë qenë reagimet e personave të cilët ju smohuar hyrje në territorin Schengen? Nëse flasim për 3 muaj më parë, masat kanë qenë normale, ku çdo kush mund të kalonte, mjafton që të kishte një flet garanci dhe mund shkonte tek të afërmit e tyre në shtetet ndryshme të Evropës. Por nëse flasim për aktualisht pas thirrjeve të ndërkombëtarëve, kemi një përforcim të masave, kryesisht në portin e Durrësit dhe jo vetëm, por edhe në pikat e tjera kufitare. Masat janë shtuar pasi numri i lartë i shtetasve të cilët kanë kaluar kufirin edhe për shkak për motive azili, ka qenë mjaft i lartë, çka bërë që kontrollat në këto pika kufitare të shtohen. Në portin e Durrësit bëhet një lloj skanimi çdo personi i cili tenton ta kaloj kufirin. Kemi parë që mjaft persona kthehen pas nga ana e policisë kufitare. Janë kryesisht persona të ardhur nga vende të ndryshme të jugut, por edhe të veriut. Pak raste kanë qenë shtetas që u thonë nga kryeqyteti Durrësi apo dhe vendet e tjera të cilët kalojnë nëpërmjet pikës kufitare të portit të Durrësit. Aty nga ana efektiva të policisë së kufirit testohen këta persona, i nështrohen një lloj pyetësori, i kërkohet dokumentacioni i nevojshëm dhe në rast se efektivi i policisë së kufirit dyshon që ky shtetas nuk përshkon për vizitë familjare, turizëm apo edhe për arsye shëndetësore, kthehet nga ana e tyre dhe nuk lejohet që të kalojë kufirin. I kërkohet edhe një garanci pak a shumë një shumë të hollash, sa duhet jetë 50 euro qëndrimi për një ditë në zonën Schengen, sa është afërsisht? Varet nga arsyeja që ai kërkon të shkojë. Nëse shkon për vizitë familjare, mjafton që të ketë një fletë garancie të personit i cili e pret, përfshirë adresën në mënyrë elektronike, shkruar me dorë, evoluesur nga komuna. Fillimisht ka qenë në mënyrë elektronike, mjafton që personi ta dërgonte me email, ti mund ta printoje dhe mund ta paraqitje, por ndërkohë nisur nga kjo situatë e cila është bërë problematike, kërkohet evulosur nga komuna dhe prefektura e zonës personi që banon jashtë vendit. Nëse nuk është origjinale, ai nuk lejohet që të kalojë pikën kufitare të portit Durrësit. Pra duhet ose edhe origjinale shkruar me dorë.
Originale flasim për një letër të printuar, të shkruar dhe të vullosur me vull originale. Po të shkruar me dorë autentike nga personi apo nuk shkruar? Jo, nuk e vullënjom quhet ajo. E kam parasysh, po thjesht një letër që ta shkruan ndikush pa vull komune nuk vjen. Nuk është letër bakalli ajo, erta ajo është një letër e cila vjen nga autoritetet italiane, nga zyrat. Gjithsesi Leo, kjo lloj garancie mua po më kujton pak kohën e vizave kur duhet një garanci për të marrë vizë, pak a shumë një vull komune, një vull të një personi që të pret. Në fakt është rikthyer së fundmi. Para fenomenit kjo. Jo, nuk ka qenë para këtij fenomeni, sepse garancia ka qenë obligatore në kohën e regjimit vizave. Që priste, që gjithmonë kontrollohej. Jo, në fakt nisur dhe nga eksperjenca ime, mjafton që personi që të priste atje mund të shkruante në Word adresën e banesës edhe personin që do priste, emrin e personit dhe ti mund ta paraqisë në mënyrë të printuar pranë policisë kufitare të portit të Durrësit dhe ata të lejonin. Ndërkohë që tani kërkohen të tjera procedura, janë përforcuar për shkak se duhet edhe vula dhe firma origjinale me qëllim që ky person të vërtetojë që realisht që janë shtuar rrugës. Që do të shkojë atje. Qëndron ajo që tha Leo, kjo ka qenë edhe më herët në rregullat, por ka qenë bërë një lloj tolerance nga ana e policisë së kufirit, të cilët fillimisht e lanë pak më të lirë lëvizjen e qytetarëve. Enkleda, po Leo? Vërtet, vërtet. Jo. Teksa po pinim kafe përpara kësaj bisede më the që udhëtove para pak javësh në zonën Schengen përmes aeroportit Rina, si duket. Cila që procedura, patët pengesa apo jo? Ja? Jo, në fakt nuk pat asnjë lloj pengese dhe unë ashtu sikur se çdo shtet astier i nënshtrosh një pyetësor nga ana e policisë së kufirit, të pyet për vendin ku, për punën që bën, për vendin ku do shkosh dhe ku do qëndrosh, sa do qëndrosh atje. Në fakt unë kisha një prenotim hoteli, normalisht kjo ishte edhe garancia që unë duhet kaloja. Dhe asnjë pengesë. Asnjë pengesë. Po Leonida. Për sa i përket këtij realiteti, mendoni se kemi një rënje tani pas reagimit të autoriteteve gjermane që pas reagimit të diplomatëve të Perëndimit që zero shanse për azil? Kemi një rënje të trendit apo vazhdon të ushqehet në zonat rurale një lloj thashë themnaje? Jo, edhe ato i kam marrë vesh për media të ndryshme, tashmë janë të informuar dhe nuk përpjeket për të larguar janë tashmë më të ulta, nuk është më i ritëm i ditëve të para. Por ka një problem. Mund të kesh të gjitha procedurat në rregull dhe prap ekziston mundësia që ti mos të kalosh. Do thosh pse? Pak ditë pata një bisedë me drejtorin e kufirit, i cili në konfidencë më pohoi që ne psikologjisim njerëzit të cilët kërkojnë të udhtojnë për qëllimin e azilit. Për qëllimin për të marrë azil. Por aty mund të kesh letër garancinë që thënë ke letra, mund ta kesh me vull të njom, sepse ka një problem, sepse letër garancia në shqiptarët jemi bërë shumë të famshëm tashmë me këto falsifikime, me këto ndërhyrje ne kemi qef këto, nuk mund të ikim ne dot lirë siç e ka thënë Perëndia. Por ata ngrihet kushuriri 3 i 4, kush mund të jetë çik më mirë atje dhe bën garanci. Ata nuk e marrin parasysh këtë lloj garancie, sepse dihet që ato kjo është një garanci sa për shkuar në Itali. Mund të jenë edhe fiktive. Dhe për ta grisur. Kanë ekzistuar më ftesat e dasmës sepse është një moment që përcaktohet një ditë dhe mos më kthe mua ata në Itali sepse unë pas nesër kam dasmën edhe dua të jem patjetër në Rogostin apo në dasmë e ta fëmit tim. Ka pas raste sipas policisë së kufirit të Durrësit që e njëjta ftesë është përdorur 4-5 herë. Një ftesë dasme. Vjen kur e ke dasme kam ditën e diel. Ai kthehet ditën e premte, kthehet mbrapa, mas javë për përdor të gjitha ftesë dhe thotë që kam dasmë në ditën e diel, ndërkohë që ne kemi dhënat atyre dhe gjitha dhënat thotë dhe nuk lejojmë. Pra bëhet një lloj selektiviteti aty në kufi, duke marrë parasysh edhe duke psikologjisur të gjithë udhëtarët. Enkeleda përmendi pak më parë që nuk pati asnjë lloj problemi, por Enkeleda mund ta shohësh edhe më pamje të parë dhe nuk e pse kthen mbrapsh, sepse kjo është një person që ka një vend pune. Është një person që ka prerë një bilet për në Francë, sepse ti e ka shkuar. Vajtja ardhje. Vajtja nuk e marrin parasysh shumë ata sepse kur ajo vjen 100 euro, mund të harxhosh edhe 150 sepse ti pra të qëllë po ikën. Dhe apo dhe arsye të tjera. Pra sportelisti le të themi, nuk mund të merret më gjatë me Enkeledën në rastin specifik sepse e di që Enkeleda do kthehet pra brash dhe nuk ka arsye për të shkuar dhe për të kërkuar azil politik. Azil ekonomik apo dhe politik apo dhe
Dhe prandaj ekziston mundësia që ata të jo çdo njeri që kalon për në vendet Schengen mund të kalojë edhe ndonëse i ka të gjitha procedurat e nevojshme. Po të më falë, duhet të ndërhyj pak këtu. Leo ka patur dhe nga ato raste ku në portin e Durrësit janë kthyer mbrapsht qytetar shumë të rregullt, të cilët me vete kanë pas një shumë parash. Është një nga rregullat që ta kërkojnë. Po, ti nuk mund të shkosh vetë shtata do shkosh ndasëm në gjash kalamaje me nuk ka një numër të përcaktuar të këtyre personave që janë kthyer, por realisht janë kthyer. Dhe ai person ka prerë një biletë përpara dhe ka nxjerr para duke konsumuar ato nga të ardhurat e veta për të prerë një biletë për të shkuar diku. Ku do shkosh? Tek një miku i tij. Te cili mik? Sepse prandaj janë kriteret. Në fakt, ka patur një garanci me vete, Leo, ai person ka patur një garanci me vete, ka patur një shumë parash, ka qenë brenda rregullave, pasaportën e ka patur të vulosur, i cili ka shkuar në shumë vende, ka shëtitur në shumë vende, në shumë shtete. Nuk po them se nuk po ndikon një gjë. Se duhet të thehet ky person mbrapsht. Po nuk përmbush të gjitha rregullat edhe sepse sportelisti atje nuk ka bindje se ky do kthehet prapë mbrapsht. Pse? Sepse i teket aty sportelistit edhe shef Fiori si pani dhe thotë që unë nuk dua ta bëj këtë. Po nuk me teket se ta shikë për një gjë. I kemi bërë si ne, a kemi të bëjmë me shkelit të drejtave të njeriut pasi në një farë mënyrë. Në një farë mënyrë po, edhe policia është një person që mund të gabojë dhe i mohon të drejtën e ikjes në territorin në Schengen një shteti si. Po nuk mund të jetë. Po është e vërtetë, madje është pranuar edhe vetë qoftë nga policia e Kufirit ashtu si. Mund të ndonë gabim një zor. Nga ministri Rendit, i cili ka thënë mes personave që ne kthejmë ka dhe persona të cilët realisht e meritojnë dhe i kanë të gjithë dokumentacionet e duhura, por që qëllon që efektivi i cili e teston e merr në pyetje, shikon të arsyeshme që ta kthej dhe mos ta lejoj që të kaloj, pasi ai dyshon që ky mund kërkoj azil. Ne kemi parë që në portin e Durrësit persona që realisht janë kthyer, kanë qenë persona kryesisht të ardhur nga Kuksi dhe Elbasani, ishin të vetëm, udhtonin, disa prej tyre kishin për herë të parë udhtimin, për të kaluar dhe jo gjithë dokumentacioni ishte i plot. Ka pasur mes tyre dhe familjar, të cilët kanë tentuar dhe ndoshta në aparencë në pamje të parë të linin për shtypjen që këta po kalonin për të kërkuar azil. Çdo kush që mund paraqitet aty, mjafton që ti shikoj dhe mund bëj selektimin e personave të cilët kalojnë kufirin. A gabon dhe policia e Kufirit? Normalisht që gabon sepse nuk mund të përcaktosh çdo person, por më mirë frenimi që thot Leo i tyre personave se sa vendi ynë të rrezikojnë në këtë situatë që ndodhet. Ballen me reagimet e ndërkombëtarëve pas asaj. Sigurisht, sigurisht. Ka një udhtim turistik që të frenohet tani se sa nesër ne vetë bllokohemi dhe na ketë bariera e vizave dhe rradhë të gjata nëpër ambasada. Që besoj kanë harruar shqiptarët edhe rradhë të gjata nëpër ambasada, kur rrinin me gati me muaj të tërë për të mbaruar punën. Tani po rrin për portën edhe për pikat kufitare. Ka mbetet e rëndësishme është se kemi persona që po kthehen pas. Dhe këta persona që po kthehen po tregojnë një realitet krejt ndryshe në vendin ku nga. Çka do sjell dhe normalizimin e. Dhe normalisht do sjellë normalizimin e situatës me qëllim që dhe këta persona grupmosha sikurse situohen dhe pak më lart që janë kryesisht të ri, janë ardhmja e vendit tonë. Nëse dhe këta largohen, atëherë do thotë që Shqipëria do ishte në një situatë mjaft problematike. Engreda, ke realizuar së fundmi ndonjë material për sa i përket portit të Durrësit? Kemi ndonjë dhënë këto ditë para të majit? A kemi përsëri refuzim të personave drejt territorit të Schengen? Çdo ditë ka refuzim. Për sa mund të jetë numri? Numri mund të jetë nga porti i Durrësit. Për çdo natë mund të jenë 15-20 kthyer në 1000-2000 veta që mund të largohen. Pra nuk është se kemi rënje të numrit. Vazhdon me të njëjtën ritme si në prill, edhe jo, prilli se mora fjalën e kërkesës, po prilli ka pas 100 të kthyer natë, ato nuk ka. Kjo është një shenjë mirë që po normalizohet. Po normalizohet sepse është edhe sensibiliteti tash. E morën vesh ato që nuk po çajnë dot më. Pastaj kanë ardhur edhe njerëz nga Gjermania dhe nga India dhe kanë hapur llafi tashmë që nuk është ashtu siç ne prisnim që të ishte nëpër kampet e azilantëve. E Keleda përmendi pak përpara që kushtet janë jo të favorshme për të jetuar disa muaj në kamp, ato të ardhurat që ata prisin se kujtojnë, e di çka kujtojnë këto shqiptarë tani, kujtojnë që do shkojnë në Belgjikë apo në Suedi, vetëm asistencë mund të rroj se kam 1000-2000 asistencë dhe nuk kam për të punu. Pse kështu do shkojmë? Absolutisht, Europa nuk e nxit parazitizmin, por e lufton. Këta që refuzohen, a ankohen diku, ku trokasin? E ku do të trokasin ato erta?
Ata janë në Shishtavec, janë në Cakrani, nuk e kanë iden fare, ata po ta kishin iden se si funksionon, se si procedohet, ndoshta nuk do ta kishin marrë fare mundimin për t'ikur në Gjermani. Por aty mungon informacioni i nevojshëm dhe kanë të pa mundur, qoftë edhe për ikje, po qoftë edhe në këtim, ata nuk kanë ku të përplasen. Mund bë përshtypje fakti që avokati poplit nuk kanë bajtur asnjë qëndrim deri tani, pavarësisht ndërkombëtarët apo edhe steka politike deri tani kanë bërë ato përpjekje të tyre, qoftë nga ana e majtë apo edhe opozita, por opozita akuzon qeverinë për mos mbajtjen e premtimeve, ndërsa qeveria justifikohet me faktin se nuk arritje të azilat kërkuese në vendet e Bashkimit Evropian. Pra këta bëjnë lloj fjalësh, mua kjo është ajo që më shqetëson më tepër, jo ikja apo kthimi i tyre, sepse dihet një nisje ka një kthim. Por është fakti që të dy kampet politike, qoftë majta, qoftë djatha, duket sigur tallen me popullin, jo sigur japin një zgjidhje një problemit. Përpiqen në çdo dalje të tyre publike vetëm të fajsojnë njëri tjetrin dhe jo të bien një kompromis të përbashkët për të dhënë zgjidhje një halli të gjithë qytetarëve të shqiptar, jo vetëm për rastin konkret, por ka dhe raste të tjera kur vetëm kush fiton mediatikisht ai ka fituar betejën. O Ertën, fal, dua të ndërryja që më duket absurde, meqense jemi në këtë temë, është fakti që kush i dëmshpërblen këta qytetarë që kthehen mbrapsht? Lekët e biletës, e thënë shkurt. Paratë e biletës. Ku shkojnë? Agjencia private fjalë. Ajo që po ndodh, ajo që po ndodh, Leo, kush nuk e merr përsipër? Kush ta marr private? Private do të marrë. Jo, bileta ndiqet. Atëherë ndiqet pa bileta. Atëherë shteti si shqiptar nuk kanë faj që po largohen nga ky vend. Për derisa askush nuk i mbron ata. Nuk mund të kapësh këtu tash, nëse ka faj qeveria, hajde flasim për qeverinë. Por tash të flasësh për privatin. Unë këtë fletore kam kaq lehtë. Dhe shes nuk kam se si të dëgjoj. Jo, Leo, nuk e kuptove, nuk po flas për privatin. Në agjencia, unë si qytetare thjesht. Agjencitë janë private. Unë si qytetare thjesht dua dhe të iki, dua të iki sot, unë dua të nisem. Dua të iki në një shtet, dua të nisem. Do pres biletën në një agjenci private. Po. Unë nuk po fajsoj agjencin. Ti do lekët mbrapsht. Po dua lekët mbrapsht. Po nuk ti sjell njerëz. Se duhet të digjet, po nga i fati po digjet dhe i njomi jo Leo. Jo, nuk kanë lidhje. Jo, ka lidhje. O Ert, për mua kjo. Do të Leo ka rekomandues absurditet që unë që po nisem dhe kam një dokumentacion të rregullt, bazuar në kërkesat që më kërkojnë kufi për të kaluar nga shteti shqiptar për të kaluar në një shtet të huaj. Kam para me vete që përmbush të gjitha ditët që unë duhet të rri, për paratë që unë do të harxoj atje. Dhe mua të më kthejnë mbrapsht. Leonida, Fiorentina po ngrën një çështje shumë të drejtë, pasi është një fije mjaft e hollë që bën dallimin mes zbatimit të rregullit për të mos shkelur rregullat e zonës Schengen, por edhe asaj fije të hollë që garanton të drejtën themelore të njeriu, që është liria e lëvizjes. Gjetja e këtij filli. Dakor, filli e thotë. Po ajo e lirisë. Liria tash ai ta ka. Ne kemi liri lëvizje, kemi liberalizim vizash që nga dhjetor i vitit 2010, nëse nuk gabaj. Po raste ka pas praktike në më të ndryshme dhe mos them edhe më të eksagjeruara se tani. Po tani reagoi ndërkombëtarët dhe u mor vesh edhe Shqipëria, tha prita sopa se po iki shumë. Jo se dini se përpara po lëviznin, edhe po kërkonin azil. Kjo çështja e azilit e Gjeneta di shumë mirë, ka mbi 3-4 vjet që njerëzit kërkonin dokument fiktiv, falso, gjoja ishte në gjak me dikë dhe të ikte të kërkohet azil. Po për shpërngulje masive po i ngren tani. Po nuk është shpërngulje masive, nuk është shpërngulje masive në fakt. Nëse bëjmë një raport të shqiptarëve që gjithmonë janë emigruar, fakti është se gjithta shtetet që po largojnë aktualisht përplasen në Gjermani. Po kërkojnë atje dhe Gjermania po i ka problem për numrin e madh të shtetasve shqiptar. Po pse vetëm shqiptar, por edhe kosovarë. Pas Gjermania ka procedura të gjata azili, që shkojnë deri në 6 muaj. Deri në 6 muaj dhe kanë çdo shtetas që shkon atje thotë deri në 6 muaj unë do qëndroj. Do marr një asistencë mujore që ato normalisht. Do ndoshta kujt dihet gjej ndonjë punë thotë. Fjetjen rrit me shpresën se mund të përfitojnë. Mund të përfitojnë azilin dhe mund vijojnë qëndrojnë atje. Por që kjo nuk është një lëvizje masive që ndoshta Shqipëria nuk ka pasur. Dua të korrigjoj pak atë fjalinë e Fjorë që përmendi pak përpara, nuk është se jam totalisht jo dakord me atë që tha Fjori. Pak a shumë fjalia desh pak redaktim. Jo se nuk është mirë për që të kthehen lekët mbrapsht, por nuk kjo lekët mbrapsht nuk kthehen për asnjë arsye.
Është gjunaf, shumë gjunaf, sepse që janë këto fshatra të shqipëtit. Dosa të persone që këthejnë janë koshien që të kërkojë azil dhe nuk kanë as kurajnë për të kërkuar lekët mrapsh. Pasi shpesher policia nuk ka kabuar, por ka qëlluar në shenjë, e ka përcaktuar kontingentin azilit, i ka mohuar... Flasim për rasit kur ato ka qëlluar e një familje që nërgohet. Po, Leo, përvoja ajote nga terminali pasagjerëve. Gjatë këti mujtë, pak, nëse gjatë mujtë të kaluar të mujtë prilë, kur hapë dhe fenomeni që Gjermania tha stop, se po vi shumë shqiptarë për këtu, dhe filloj një gartë në policinë kufitare. Dhe filloj e kjo seleksionimi pasa që edhe përmendë pak më parë. Unë së bashku me Keletën kemi lëvizur disa herë në terminalin e pasagjerëve, qoftë edhe për të bërë reportazhe apo edhe për të parë situatën se ora ç'a po gjet me vërtet këtu në këtë terminal, se njëri thoshte kështu, tjetri thoshte kështu. Dërt ajo që të bëj çudi fakti është që në shumicën e rasteve policia kufitare qellon dhe shenjë. Ne edhe ne me sy të identifikonte azil kërkuesit. Po identifikonte sepse edhe ne si gazetar në syri lirë mjaftonte pak minuta të rrije në ambjente të terminalit pasagjerve, e shikoj e fare qartë edhe bënim edhe shaka me njërë tjetëri me Keletën, me s'kolegësh, që jo ka, jo nuk ka njerëz që jo do t'a këthejnë, do gjemi intervista për sot, apo do gjemi intervista për sot. Mos kime rakë, thoshe Keletën se këtë qunit do t'a këthejnë mrapë shtoshte, edhe përjurën i të fatit i bini mrapë pa to që ne përcaktonim. Jo më policia që... është specializuar dhe trajnuar në të tila situatët. Të ndëruar kolegë, unë ju falenderoj për mendimit të uajtë të vyre në studin e Meritianën të mëdhjetë. Të ndëruar të leqikues, është ky momentin darjes, por të ritakohemi për sëri me tema të tjera të dilë në ardhshme. Mirupafshim. Falenderit. Falenderit.